Masterplani i digës së Lishenit ka sjellë përplasjen e radhës mes majorancës dhe opozitës së Këshillit Bashkiak të Tiranës. Blendi Gonxhe, pjesëtar i Këshillit Bashkiak e njëkohësisht drejtori i parqeve në Bashkinë e Tiranës, shpreh se ky është projekti më i mirë që ka patur ndonjëherë Tirana, duke i rikthyer këtij parku 5.5 hektar gjelbërim. Vendimi për variantin e projektit për hyrjen e parkut, i cili i jep parkut mbi 54.000 metra katror, pra që rikuperohen dhe i shkojnë parkut, i meren sipërfaqes aktuale sot gardës Republikës dhe i kthehen parkut, ndërkohë vetë qytetarët përfitojnë një ndërtesë shumë cilësore dhe një vesim shumë cilësor për shërbimet one stop shop që bën qeveria shqiptare dhe organet administratës. Por për Akil Krajën, këshilltarin e djathtë të bashkisë në që në nisje të ti, konkursi për parkun e Liçenit është shoqëruar nga mungesa e transparencës. Ajo që është më e trisht është mungesa e transparencës që karakterizon të gjithë procesin. A ka vërtet një problematikë me transparencën? Ne nuk e dim ç'është outputi i këtij konkursi, madje në për internet, sepse ne nuk dim gjë. Ka ndalur disa projekte, skicë ndërtime ku do ndërtohej brenda në Liçen, në krah të korpusit universitar. Pra pikë së pari, problematika më e madhe është e mungesës transparencës. E një konkursi i cili duket ndërkombëtar, ku logo e bashkisë Tiranës mungon dhe prezentohet nga kryetari i bashkisë. Përplasja është bërë dhe për zhvendosjen e rombëve, e pritet që kjo të jetë një nga temat e nxehta që do të transferohet edhe në mbledhjen e së mërkurës në Këshillin Bashkiak si një propozim i demokratëve.